tjetrën, jemi afeksionuar kaq shpejt me njëra tjetrën. Doja të thoja që foto, të bësh foto nuk është aq e thjeshtë, është pak e lodhshme, pak si shumë e lodhshme, por ja vlen. Ja vlen çdo gjë. Veshja ishte shumë interesante. Ishte një ndër gjërat që mua më bëri shumë përshtypje të ndërturësh modernen me tradicionalen, por them se shkoi shumë mirë dhe kam dhënë maksimumin tim deri në fund.